Të paktën 9 persona kanë humbur jetën dhe 10 të tjerë janë plagosur mbas një vale të gjerë sulmesh ruse me raketa dhe dron, të cilët goditën disa qytete të Ukrainës gjatë orëve të para të së martës. Sipas autoriteteve ukrainase, qyteti Dnipros u godit rënd nga bombardimet, ku 5 persona mbetën të vrarë dhe 25 të tjerë u plagosën. Në kryeqytetin Kiev, 4 persona humbën jetën, ndërsa të paktën 51 të tjerë u plagosën. Autoritetet shëndetësore njoftuan se 35 prej tyre janë aktualisht duke marrë trajtim në spital. Kryetari i Kievit bëri të ditur se 2 ndërtesa shumëkatëshe banimi janë goditur nga sulmet, ndërsa ekipet e emergjencës po kërkojnë për persona të cilët mund të kenë mbetur të bllokuar në rënoja. Qëndroni në strehimore dhe ndiqni udhëzimet e sigurisë, u bëri thirrje kryetari banorëve të kryeqytetit. Kreu i administratës ushtarake të Kievit konfirmoi se forcat ruse kanë përdorur raketa balistike gjatë sulmit. Alarmet ajrore u aktivizuan në pjesën më të madhe të territorit Ukrainas, ndërsa re të dendura tymi u panë mbi qendrën e Kievit. Sulmet shkaktuan gjithashtu zjarre pranë një pike karburanti në një kantier ndërtimi pranë blloqeve të banimit, si dhe 2 shtëpive private. Në disa zona të qytetit u raportua edhe për ndërprerje të energjisë elektrike. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky kishte përsëritur të hënën një paralajmërim për një sulm të mundshëm rus dhe u kërkoi qytetarëve të kishin vëmendje më të madhe ndaj alarmeve ajrore. Rusia paralajmëroi gjithashtu javën e kaluar se do të shkaktonte goditje në qendra ushtarake dhe vendimarrëse në kryeqytetin Ukrainas së Kievit dhe u bëri thirrje shtetasëve të huaj të largohen menjëherë nga qyteti, duke pretenduar se kjo ishte një përgjigje ndaj një sulmi i Ukrainas në një konvik në Strabolinsk. Kievi nga ana e tij i ka cilësuar kërcënimet e Rusisë si një shantazh të turpshëm dhe u ka kërkuar aleatëve të saj të shtojnë presionin ndaj Moskës.